Në kazermën e Forcës së Sigurisë së Kosovës, Adem Jashari në Prishtinë, është mbajtur ceremonia e pranim dorëzimit të donacionit në vlerë prej 2.700.000 euro të automjeteve Rheinmetall nga Gjermania. Në këtë ceremoni ka marrë pjesë Ministri i Mbrojtjes e Jugë Maqedonci, General Bashkim Jashari, ambasadori i Gjermanisë në Kosovë Jon Rod, si dhe zyrtar dhe oficer të lartë vendor dhe ndërkombëtar. Në fjalën e tij, Ministri Maqedonci ka thënë se ky bashkëpunim mes dy shteteve do të vazhdojë. Është kënaqësi dhe nderi veçantë që sot të pranoj donacionin e radhës me vlerë 2.7 milion euro. Rol të rëndësishëm ka partneri ynë, andaj jemi shumë mirënjohës, në vazhdën e 3.800.000 euro. Falenderoj ambasadorin për kontributin dhe sigurisht, ky bashkëpunim do vazhdojë tutje me qëllim për të kontribuar paqes dhe sigurisë në vend e rajon, potencoi Maqedonci. Nga ana tjetër, ambasadori gjerman në Prishtinë nënvizoi raportin e mirë mes dy vendeve respektive. Mendoj që dua ta theksoj raportin e shkëlqyer mes Gjermanisë dhe Kosovës. Jam shumë i kënaqur të jem sot këtu gjatë donacioneve në vlerë milionshe. E falenderoj ministrin maqedonci për pjesëmarrjen në këtë ceremoni, deklaroi Rod.